çfarë tregojnë ngjyrat që vishni për personalitetin tuaj? Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Çdo ngjyrë ka një domethënie të veçantë, sidomos kur kemi të bëjmë me veshjet në raste të ndryshme. Keni një intervistë pune apo takim të parë romantik? Epo sipas shkencës mund të përdorni secilën ngjyrë për të arritur qëllimin tuaj. E zeza është ngjyra që personifikon luksin dhe sofistikimin. Sipas studimeve, kjo ngjyrë është një tregues i prestigjit, fuqisë, seriozitetit dhe inteligjencës së lartë. E bardha njerëzit që veshin ngjyrën e bardhë duken të besueshëm duke qenë se ajo simbolizon pastërtinë dhe thjeshtësinë. Sipas psikologëve, e bardha mund të perceptohet edhe si ngjyra e sinqeritetit. Ajo mund t'ju ndihmoj të kryoni përshtypjen se jeni të organizuar dhe e keni situatën nën kontrol, ndaj visheni në prezantime projektesh. Bluja njerëzit e veshur me blu duken të besueshëm dhe sipas shkencëtarëve, nuancat e errëta të bluz kanë një efekt qetësues. Kjo ngjyrë mund të jetë një zgjedhje e mirë për njerëzit që punojnë në zyrë dhe kanë takime të rëndësishme. Vishni gjithnjë diçka blu në një intervistë ose takim pune. Vjollca është një ngjyrë që tregon se keni një karakter unik. Në të kaluarën, vjollca ishte ngjyra e atyre që ishin të pasur dhe të fuqishëm dhe më vonë, ajo nisi të lidhej me të mistershmen dhe fantastiken. Nëse keni nevojë të shiheni si një person karizmatik, ngjyra vjollcë është një zgjedhje e shkëlqyer. E kuqe ngjyra e kuqe tërheq gjithmonë vëmendje. Një studim amerikan tregoi se burrat priren të bëjnë grave pyetje më personale kur veshin një bluzë të kuqe, ndaj është ngjyra ideale për një takim të parë. Shmangeni nëse keni një intervistë pune, pasi tregon vetvlerësim të tepruar. Portokallja ngjyra portokalli ndihmon në thyrjen e akullit pasi transmeton ngrohtësi, entuziazëm, energji pozitive. Nëse jeni të ftuar në një festë dhe dëshironi të jeni në qendër të vëmendjes, vishni diçka portokalli. E njëjta gjë vlen edhe nëse punoni me një ekip krijues. Jeshilja ngjyra e gjelbër është e lidhur me natyrën, qetësinë dhe shëndetin. Ajo gjithashtu simbolizon pasurinë, fatin dhe kreativitetin. Nëse doni rritje page ose të paraqisni një ide të re në mbledhjen tuaj të ardhshme, zgjidhni ngjyrën e gjelbër. Roza ngjyra roz lidhet me romancën dhe mirësinë. Ajo ka një efekt relaksues dhe krijon perceptimin se jeni një njeri i qetë dhe empatik. Megjithatë, sigurohuni të mos vishni roz në provime, takime dhe intervistat e para të punës, pasi mund të krijoni idenë se jeni pak naiv.